Shikues nderuar, mirë se ardhët në emisionin Betimi për Drejtësi. Sektori Sundimit Ligjit vazhdon të mbetet një prej sektorëve më problematik në Republikën e Kosovës. Zvarritjet e shumta të lëndëve në gjykata, mungesa e rezultateve në luftimin e kriminalitetit dhe mekanizmat e shumt të cilët në fund nuk po nxjerrin përgjegjësi të bardhësve të funksioneve në sistemin e drejtësisë, janë problemet me cilat ende po vazhdojnë që Kosovën të radhisin si vend me institucionet që nuk ka funksionalitet dhe efikasitet të duhur në sektorin e sundimit të ligjit. Të gjitha këto procese tani janë duke u rishikuar në kuadër të procesit të rishikimit të sektorit të sundimit të ligjit. Për diskutuar për gjithë këtë proces të rëndësishëm, sot të diskutojmë me kryesuesin, në fakt udhëhecin e sekretariatit të sektorit të rishikimit të sektorit të sundimit të ligjit me zotin Qemajl Marmullakaj. Zotin Marmullakaj, mirë se ardhët. Mirëgjeta, faleminderit shumë për ftesën. Shikues nderuar, para se të fillojmë me intervistën, ju ftoj fillimisht të ndesni rubrikën e monitorimit të rasteve të korrupsionit të përgatitur nga kolegët e mi në të gjitha gjykatat e Republikës së Kosovës. Shikues të nderuar, gjatë periudhës prej 23 deri më 26 prill, ulëmtuesit e emisionit Betimi për Drejtësi në të gjitha gjykatat themelore të Kosovës kanë monitoruar 30 seanca gjyqësore për raste të korrupsionit. Nga këto seanca të caktuara, 20 janë mbajtur, kurse 10 seanca janë shtyrë për arsye të ndryshme. Në këto raste janë të përfshirë 63 persona të akuzuar, ku 23 persona i takojnë profilit të ullët, 34 persona i takojnë profilit të mesëm, kurse 6 persona i takojnë profilit të lartë. Ish Ministri i Shëndetësisë Ferit Agani dhe ish sekretari kësaj ministrie Gani Shabani janë shpallur fajtor për keqpërdorim të pozitës zyrtare në rastin e njohur si Stenta 1. Ish Ministri i Shëndetësisë Ferit Agani dhe ish sekretari kësaj ministrie Gani Shabani janë shpallur fajtor për keqpërdorim të pozitës zyrtare në rastin Stenta 1. Agani është dënuar me 2 vjet e 6 muaj burgim efektiv, ndërsa i akuzuari tjetër Gani Shabani është dënuar me 2 vjet burgim efektiv. Sipas aktgjykimit të shpallur nga gjykatësia e gjykatës themelore në Prishtinë, Shadije Gërguri, pala dëmtuar është udhëzuar në kontest civil. Ish Ministri Agani dhe ish sekretari Shabani akuzoheshin nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Akta akuza ndaj tyre dhe 62 të tjerëve ishte ngritur me 16 qershor 2016. Me 26 shkort 2018 ndaj Aganit dhe Shabanit ishte veçuar procedura, ndërsa të akuzuarit tjerë vazhdojnë të gjykohen në rastet Stenta 2 dhe Stenta 3. Ata akuzoheshin se në bashkëkryrje dhe në bashkëpunim me Ali Hoxhaollu dhe Borçe Petrovski kishin shkelur ligjin e prokurimit publik. Shabani akuzohej se kishte nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi për sigurimin e shërbimeve shëndetësore që nuk ofroheshin në institucione publike. Sipas akta akuzës, këto marrëveshje ishin nënshkruar me spitalet private IMH dhe Intermed EDA, pa u shpallur të nder për sigurimin e këtyre shërbimeve, kurse Agani akuzohej se nuk e kishte penguar nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve edhe pse kishin qenë në kundërshtim me ligjin. Ai akuzohej se me dashje nuk kishte marrë veprimet e nevojshme për të furnizuar me materiale kardiologji invazive në QKUK. Sipas prokurorisë, vlera dëmet që të akuzuarit i kishin shkaktuar buxhetit e Kosovës arrinte vlerën prej mbi 4 milion euro. Gjykata themelore në Ferizaj e ka shpallur fajtor ish arkëtarin e Keskos, Bujar Behlulje, i akuzuar për përvetësim në detyrë. Gjykata themelore në Ferizaj e ka dënuar me 1 vit burgim me kusht ish arktarin e kompanisë kosovare për furnizim energji elektrike Bujar Behluli, i akuzuar për përvetësim në detyrë, por dënimi me burgim ndaj tij nuk do të ekzekutohet nëse ai nuk kryen vepër tjetër penale brenda 2 vjetësh. Ai është dënuar edhe me gjop në shumë prej 1000 euro. Aktgjykimi është shpallur nga gjykatësi Musa Kongjeli pasi paraprakisht i akuzuar e ka pranuar fajsin. Akta akuza e prokurorisë themelore në Ferizaj e ngritur me 4 prill 2019
2018 e akuzonte Bujar Behlulin se mes datave 17 dhjetor deri më 24 dhjetor 2018 në rrugën dëshmore të kombit në Ferizaj, përkatësisht në kompaninë Kesko, derisa ishte duke ushtruar detyrin e tij si arktar, kishte përvecuar shumën prej afro 5.000 euro. Në akt akuzë thuhet se ai ka përvecuar paratë e realizuara nga pagesa ditore të energjisë. Për herë të dytë është shpallur fajtor mjeku i akuzuar për marrje të rishfetit Imre Vishe. Gjykata themelore në Ferizaj për herë të dytë ka shpallur fajtori mjekun e akuzuar për marrje rishfeti Imri Vishi. Sipas aktgjykimit të shpallur nga gjykatësi Ibrahim Idrizi, i akuzuari Vishi është dënuar me 1 vit e 6 muaj burgim me kusht si dhe 3.000 euro gjob, por dënimi me burg nuk do të ekzekutohet nëse në një afat prej 2 vjet e gjysmë nuk kryen ndonjë vepër tjetër penale të natyrës së njëjtë. Ndërkaq dënimin e shqiptuar me gjob ai është obliguar që ta paguajë në afat prej 30 ditësh, në të kundërt do t'i zëvendësohet me burgim në atë mënyrë që për çdo 20 euro do t'i caktohet 1 ditë burgim. Të akuzuarit Vishi po ashtu do t'i llogaritet edhe koha e kaluar në para burgim dhe në arrest shtëpiak nga 25 mars i vitit 2015 deri më 24 qershor të po atij viti. Ky rast është kthyer në rigjykim nga Gjykata Supreme më 12 nëntor 2018 me arsyetimin se aktgjykimi i shkallës së parë kishte shkelje esenciale të dispozitave të procedurës penale. Sipas Supremës, këto shkelje nuk ishin menjanuar as me aktgjykimin e Gjykatës së Apelit. Sipas aktakuzës së prokurorisë themelore në Ferizaj të ngritur më 17 mars 2017, Imri Vishi akuzohet se si kirurg në repartin e kirurgjisë në Spitalin Rajonal të Ferizajt në vazhdim ka pranuar dhuratë, para nga pacientët e tij pas kryerjes së operacioneve. Vishi akuzohet se nga data e pavërtetuar deri më 25 mars 2017 në shtëpinë e tij në Ferizaj ka mbajtur në posedim pa leje përkatëse 2 pistoleta, për të cilën vepër e kishte pranuar fajsin qysh në shqyrtimin fillestar. Ka përfunduar gjykimi për mos deklarim të pasurisë ndaj asamblisit të iniciativës qytetare të komunës së Ranilugut, Milan Aritonović. Asamblisti i iniciativës qytetare të komunës së Ranilugut, Milan Aritonović, i akuzuar për mos deklarim të pasurisë, është dënuar me 500 euro gjob nga gjykata themelore në Gjilan Dega në Kamenic. Aktgjykimi ndaj tij është shpallur nga gjykatësi Sadri Krasniqi, pasi Aritonović paraprakisht kishte arritur marrëveshje me prokurorinë themelore në Gjilan për pranimin e fajsisë. Prokuroria themelore në Gjilan më 21 shtator 2018 ka ngritur akt akuzë ndaj Milan Aritonović me arsyetimin se ai nga 1 marsi 2018 deri më 31 mars 2018 në cilësinë e këshilltarit komunal në Kuvenin Komunal në Ranilug nuk e ka bërë deklarimin e pasurisë, edhe pse ka qenë i detyruar me ligj. Izet Hoti, drejtori i shkollës së mesme në Malishev Hamdi Berisha, është shpallur fajtor për marrje të rishfetit. Drejtori i shkollës së mesme në Malishev Hamdi Berisha, Izet Hoti, është dënuar me 8 muaj burgim efektiv dhe 1.000 euro gjob, pasi është shpallur fajtor për marrje të rishfetit. Aktgjykimi ndaj tij është shpallur nga gjykata themelore në Gjakov. Kryetari i trupit gjykues, gjykatësi Shashir Zika, ka thënë se me rastin e shpalljes së këtij aktgjykimi janë marrë përballë të gjitha rrethana lehtësuese dhe rënduese. Aktakuza ndaj tij ishte ngritur më 24 shtator 2018 nga prokuroria themelore në Gjakov. Izet Hoti akuzohej se më 2 maj 2018 si drejtori i shkollës së mesme të lartë Hamdi Berisha në Malishev ka kërkuar rishvet në shumë prej 1.500 euro. Ai akuzohet se këto para i kishte kërkuar nga menaxheri i restorantit Bimi 2, Gzim Kastrati, për organizimin e mbrëmjes së maturës. Sipas aktakuzës, oferta reale për karrike ka qenë 11 euro, por i akuzuari ka kërkuar nga menaxheri që ta ngritë shumën në 13 euro, në qëllim që shumën e mbetur ta marrë për vete. Është shpallur aktgjykimi edhe në rastin e Hakje Jupit, i akuzuar se si kryej inspektori i Inspektoratit Farmaceutik për produkte dhe pajisje medicinale, ka keq përdorur detyrën zyrtare. Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur të pafajshëm Hakje Jupin, i akuzuar se si kryej inspektori i Inspektoratit Farmaceutik për produkte dhe pajisje medicinale ka keq përdorur detyrën e tij zyrtare. Sipas aktgjykimit të shpallur nga gjykatësi Hamdi Ibrahimi, nga provat e administruara në shqyrtim gjyqësor nuk është arritur të vërtetohet se i akuzuari nuk i ka përmbushur të dyrat e tij zyrtare. Aktakuza e prokurorisë themelore në Prishtinë e 26 korriku 2017 e akuzon Hakje Jupin se duke mos i përmbushur detyrat zyrtare e ka dëmtuar buxhetin e Republikës së Kosovës në shumë prej mbi 76.000 euro. Në akt akuzë thuhet se i njëjti prej gushtit 2009 e deri në shkurt 2012 nuk ka respektuar kompetencat nga pika 2 e udhëzimit administrativ. Sipas akt akuzës, Ejupi nuk e ka mbikëqyrur ekzekutimin e gjobave të shqiptuara nga inspektorët farmaceutik e të painkasuara nga qarkulluesit farmaceutik.
Gjatë kësaj periude, Prokuroria Themelore në Prizren ka ngritur 3 akte akuza për korrupsion ndaj 5 personave, 3 prej të cilëve inspektor të ndërtimit në këtë komunë. Inspektorët me inicialet E.B, B.K dhe N.M akuzohen se kanë kryer veprën penale keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Ata akuzohen për shkeljen e ligjit për ndërtim, përkatësisht duke mos rënuar objektin apo katin i cili nuk kishte fare leje ndërtimi, me qëllim të përfitimit të dobisë për tjetrin. Kurse të pandejurit me inicialet F.H dhe A.K të përfshirë në 2 prej këtyre akte akuzave, ngarkohen me veprën penale heqja apo dëmtimi i vulave zyrtare ose shenjave. Gjykata e apelit e ka liruar nga akuzat për keq përdorim të detyrës zyrtare, të dënuar nga shkalla e parë Avniali Demaj, i akuzuar në cilësi të drejtorit të shpërndarjes në kompaninë Kec. Sipas apelit, nuk është vërtetuar se ai ka kryer veprën penale me të cilën ngarkohej. Kurse për Vjollca Ivazin, e akuzuar në pozitën e zyrtares së metrologjisë për masi elektrike në Agjencinë e Metrologjisë së Kosovës, gjykata e apelit e ka kthyer rastin në rigjykim dhe rivendosje, me arsyetimin se gjykimi i gjykatës themelore në Prishtinë marrë ndaj saj juridikisht është i paqëndrueshëm. Ndryshe, Avniali Demaj dhe Vjollca Ivazi, më 28 maj të vitit të kaluar, ishin dënuar me nga 6 muaj burgim me kusht për rastin e njohur si Kohler, për të cilin rast Betimi për Drejtësi ka raportuar vazhdimisht. Atëherë, zoti Marmullakaj, si udhëheqës i sekretariatit të procesit të rishikimit funksional të sektorit të sundimit ligjit, një prej proceseve më të rëndësishme për cilat edhe ne si organizat kemi bërë vazhdimisht thirrjet që ta kemi një proces të tillë, ana tregoni se pse ka ardhur deri te nevoja që të ketë një proces të tillë të rishikimit të krejt kësaj arkitekture dhe funksionimit të ligjit në sektorin e sundimit ligjit. Po, që nga pavarësia dhe që nga çlirimi apo dhe që nga pavarësia, sistemi i drejtësisë në veçanti dhe sundimit rendit dhe ligjit në përgjithësi ka marrë një trajt vendosjes së institucioneve dhe hartimit të ligjeve në mënyrë pak më dinamike se sa tek vende tjera dhe duke u bazuar në raporte të ndryshme të hartuara si nga mekanizma vendor ashtu edhe mekanizma ndërkombëtar, qoftë ato raporti i Komisionit Evropian, raporti i Departamentit të Shtetit apo edhe nga asistenca e partnerëve zhvillimor në vend, është vërtetur që ekziston një nevojë që këto institucione, korniza ligjore, korniza institucionale, mënyra e funksionimit të tyre, mbi vendosjet institucionale në raste të shumta, menaxhimi me resurse humane, me resurse financiare e tjera, të hynë në një proces të rishikimit në mënyrë që të identifikohen të metat kyçe që ekzistojnë në këtë proces. Pasi që të metat janë të paraqitura nga raportet të ndryshme, mirë po ideja e Ministrit të Drejtësisë dhe Ministrisë së Drejtësisë është që të identifikohen të këto të meta në mënyrë në një qasje të integruar dhe të dihet se cilat janë të metat kyçe që duhet të adresohen në një periudhë më të shpejt dhe cilat janë të metat që mund të adresohen nga institucionet në mënyrë vetanake. Kjo ka qenë ideja kyçe pse është inicu procesi i rishikimit dhe Ministria e Drejtësisë e ka marrë këtë hap dhe Ministri i Drejtësisë e ka vendosur këtë rishikimin funksional prioritet kyç gjatë vitit e kaluar dhe këtij viti dhe prandaj ekziston një infrastrukturë e tërë e cila në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë që është duke u angazhuar në këtë proces. Zoti Marmullakaj, duke ditë që ka një arkitekturë që është komplikuar në sektorin e sundimit të ligjit, ku, si se thatë edhe ju, ka mbi vendosje ndoshta të institucioneve, mekanizmave që kanë mandat për të kryer shërbime në fushën e drejtësisë dhe po ashtu kemi pas në vazhdimsi mungesë të rezultateve të këtyre institucioneve, sidomos këtu fjala është për luftimin ndoshta të kriminalitetit dhe po ashtu për zgjidhjen e një game të madhe të lëndëve që janë në fushën civile.
Po më intereson me ditë çysh është dizajnu si proces rishikimi funksional dhe në çfarë faza do të përfshi ky proces në vazhdimsi, pra për t'i elaboruar të gjitha ato problemet cilat janë, për t'i identifikuar dhe më pas për t'ju dhënë zgjidhje. Në fakt, procesi i rishikimit është bukur shumë proces kompleks. Edhe si i tillë, nevoja për rishikim është evidentuar, siç e thash, nga dokumentet e ndryshme që nga 2014-15, mirëpo është vendimi i qeverisë 2016 që e inicon një proces të tillë, paraqet termat e referencave dhe në 2018 është vendosur si prioritet kyç i ministrit Tahiri dhe kësaj ministrie. Ajo se si është dizajnuar dhe projektuar procesi, fillon me një analizë të cilën e kemi hartuar brenda ministrisë, ku paraqesim hapat dhe fazat e këtij procesi, se çfarë do të ngërthej ky proces më tutje. Dhe në bazë të ky dokument është paraqitur në mars të 2018, ku është lancuar zyrtarisht procesi i rishikimit funksional. Dhe ndon të gjithë procesin e rishikimit funksional e ndon në 7 shtylla kyçe, ku paraqitet nevoja që të adresohet kuadri ligjor dhe institucional, paraqitet nevoja që të adresohet funksionimi gjyqësorit, transformimi i sistemit penal, avancimi i mekanizmave përqasje në drejtësi, antikorrupsioni, bashkëpunimi me partnerët zhvillimor. Këto kanë qenë 7 shtyllat që janë paraqitur si nevojë në fazën e parë që të adresohen. Dhe në fazën e parë të rishikimit funksional ne kemi hartuar 6 dokumente të analizave. Këto dokumente janë dokumente që diagnostifikojnë pothuajse të gjithë sektorin e sundimit të ligjit dhe paraqesin të metat kyçe të sektorit në mënyrë që këto pastaj të adresohen me dokumente dhe analiza shtesë. Nga çdo komponent e fazës së parë janë adresuar aspekte të ndryshme siç është organizimi dhe funksionimi i institucioneve që janë pjesë e sektorit të sundimit të ligjit, roli i këtyre institucioneve, siç e thash edhe më herët, mbivendosje, nëse ka mbivendosje të këtyre institucioneve në rolet dhe funksionimit e tyre, transparenca e këtyre institucioneve e tjera. Të 6 analizat kanë paraqit rekomandimet kyçe në një proces ku kanë marrë pjesë më shumë se 183 zyrtar të ndryshëm të institucioneve të ndryshme të sektorit të sundimit të ligjit, ku kanë marrë pjesë partnerë të ndryshëm zhvillimor që janë financues dhe ndihmës të sektorit të sundimit të ligjit dhe një pjesëmarrje të madhe të shoqërisë civile. Analizat e prodhuara nga faza e parë e rishikimit funksional, pastaj kemi kaluar në fazën e dytë, ku këto analiza e kanë paraqit nevojën që të bëhet një ristrukturim më të tjeshëm dhe rishikimi funksional pastaj është ndarë në 4 kapituj. Në kapitullin e gjyqësorit, në kapitullin e drejtës penale, në kapitullin e qasjes në drejtësi dhe antikorrupsionit. Ku çdo kapitull e ka nga 4 deri në 5 dokumentet e politikave të cilat janë para përfundimi në proces të hartimit apo dhe do të hartohen gjatë një periudhë afat shkurtër në mënyrë që këto dokumentet të politikave të paraqesin rekomandimet kyçe se si të adresohet një problematik në sektorin e sundimit të ligjit. Për shembull, nëse marrim shembull, e kemi gjykatën themelore në Prishtinë, që është gjykata më e ngarkuar në krejt sistemin e gjyqësorit në vend. Dhe nëse flasim për backlogun apo lëndët e pasgjidhura, atëherë mbi 60% të lëndëve të pasgjidhura janë pjesë e gjykatës themelore të Prishtinës. Dokumentet e politikave në pjesën e efikasitetit e adresojnë metodologjinë se si të adresohet çështja e gjykatës themelore të Prishtinës
në veçanti dhe backlogut në përgjithësi në mënyrë që kjo pastaj të adresohet në një periudhë afat mesme dhe afat gjatë. Dhe faza e tretë që është faza finale e procesit është kur ne së bashku me të gjithë hissedarët në këtë proces dhe partnerët tonë zhvillimor, partnerët tonë strategjik, si që Bashkimi Evropian, Ambasada e Shtetit Bashkuar, Ambasada e Mbretërisë së Bashkuar, do të hartojmë një strategji sektoriale, e cila strategji dhe një plan të veprimit, e cila është hera parë që hartohet një strategji e tillë e sektorit të sundimit të ligjit, e cila strategji do të jetë ndërlidhur pastaj me të gjithë dokumentet horizontal qeveritar, siç është korniza fatmesme shpenzime, plani vjetor i punës qeverisë e tjera, dhe do të jetë udhëzues i partnerëve tonë zhvillimor se ku të fokusohen ata për ndihmën që i bëjnë sektorit të sundimit të rendit dhe ligjit në Kosovë. Zoti Marmullakaj, në këto punime, në këto ulëmtime cilat janë bërë deri më tash dhe në një pjesë të tyre që janë ende në proces në kuadër të këtyre shtyllave cilat ju i përmendet, deri tash çka janë në përgjithësi gjetjet preliminare dhe opsionet që ofrohen për, nëse mund të them kështu, problemet më madhore që ka në vazhdimsi një kontestim të integritetit të bartësve në funksionet gjyqësore, prokuroriale, pra është folë vazhdimisht edhe nga aktorë të shoqërisë civile për një kërkesë që të ketë vetting në sistemin e drejtësisë. Në përgjithësi, pra, përveç pjesës që e elaborut në një segment se si do të mund zgjidhej dhe cilat janë opsionet për gjykatë themelore të Prishtinës për numrin e madh të lëndëve të pazgjidhura, a është menduar dhe a është duke u diskutuar dhe a është opsion çështja e vettingut në sistemin e drejtësisë? Në fakt, një nga dokumentet e politikave e cila është si pjesë e kapitullit e gjyqësorit është edhe çështja e integritetit. Dhe është duke u punu në këtë dokument së bashku me partnerët tonë zhvillimor dhe ky dokument ende nuk është përfunduar dhe shpresojmë që shumë shpejt të përfundohet. Ideja e rishikimit funksional nuk është vetëm të adresojë vetëm një aspekt specifik, qoftë vettingu, pasi që problematikat e sektorit të sundimit të ligjit nuk janë vetëm një aspekt. Mirë po ne në kuadër të rishikimit funksional jemi duke shiquar me një qasje të integruar në mënyrë që të adresojnë problemet kyçe dhe problemet të jenë të ndërlidhshme, metodologjia adresimit e këtyre problemeve të jetë në një qasje e ndërlidhshme. Prandaj besoj që është pak para kohe të flasim për çështjen e vettingut apo integritetit në këtë rast, dhe besoj që edhe ministri Tahiri ka adresuar këto në komunikatat e tij të ndryshme që i ka dhënë. Mirë po rishikimi funksional synon të adresojë çështjet në mënyrë të analizuar, në mënyrë bazuar në evidencë dhe bazuar në praktikat më të mira ndërkombëtare për çdo aspekt që e mbulon rishikimi funksional. Por që natyrisht, siç edhe ka thënë ministri, nuk përjashtohet si opsion nëse del si rezultat i analizave të cilat janë duke u punuar pra nga ekspert vendore ndërkombëtar që ndoshta edhe një herë mund të ketë nevojë që ta kemi një proces të vettingut. Pra krejt kjo varet prej procesit dhe rezultateve që do të nxjerrë rishikimi. Pra, rishikimi bazohet në evidencë, në praktikat më të mira dhe në bazë të analizave. Kështu që, siç edhe ka thënë ministri, nuk përjashtohet, mirë, por nuk do thotë që edhe mund të bëhet. Duke pa këtë dinamik, zoti Marmullakaj, në cilën është i fokusuar ky kontribut në rishikim të sektorit sundimit ligjit, çka janë planifikimet që ky proces kur do të përfundoj? Po tani, siç e theksova, jemi në fazën e dytë, faza më kritike e hartimit të dokumenteve të politikave, pasi që këto dokumente do të paraqesin rekomandime specifike
të cilat pastaj këto rekomandime përfshihen në kuadër të strategjisë. Këto rekomandime specifike për të qenë mirëqena duhet të kalojnë një procedurë qeveritare, siç është konsultimet me hissedarë të ndryshëm, si në kuadër të grupeve punuese, ashtu edhe me grupe të fokusuara apo edhe me institucione relevante, në mënyrë që këto rekomandime të jenë të mirëqena dhe nga institucionet që pastaj do të jenë zbatuese. Prandaj dhe faza e tretë që përfshin hartimin e strategjisë sektoriale, e gjithë procesi vlerësohet që të përfundojë në fund të shtatorit, më larg në mesin e tetorit, që të jetë i ndërlidhur pastaj edhe me procese tjera qeveritare, siç është buxheti, ligji i buxhetit, i cili është proces që përfundon në fund të tetorit, pasi që këtu duhet të kemi parasysh që reformat nuk mund të bëhen bazuar në buxhetet aktuale. Mund të ketë nevojë që të ketë shtesë në disa aspekte dhe në disa sektorë në mënyrë që të adresohen problemet kyçe. Prandaj tetori është afati optimal që të përfundohet strategjia, që pastaj të fillohet me zbatimin e saj në fillim të 2020-s. Cila do të jetë procedura, do të kaloj krejt ky dokument strategjik në qeveri dhe në kuvend, apo cila do të jetë thjesht faza në për cilën do të kaloj ky dokument që të jetë i zbatueshëm, se po flasim për një proces shumë të rëndësishëm dhe për një reformë që dorën zemër pritjet janë shumë të mëdha që të nxjerrë rezultate më të sakta për ta orientuar si duhet investime në sektorin e sundimit ligjit për të eliminuar problemet me të cilat jemi duke u ballafaqsuar tash 2 dekada. Ekziston një regulativ qeveritare që determinon metodologjinë se si do të shkojë procesi me tutje. Në parem duhet të themelohen grupet punuese, hissedarët relevant duhet të jenë pjesë e këtij procesi dhe qeveria duhet të miratojë një strategji të tillë, pasi që kërkon edhe financim, mund të kërkojë edhe financim shtesë. Mirë po, për aspekte shtesë, pastaj është komiteti drejtues që udhëheqet nga Ministri i Drejtësisë, i cili do të determinoj se a duhet të kaloj kjo strategji edhe në kuvendin e Republikës së Kosovës, pasi që po flasim për një sektor shumë sensitiv, i cili është prioritet kyç jo vetëm në Republikën e Kosovës, po ka hyrë si prioritet kyç edhe në agjendën e Bashkimit Evropian, jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe në agjendat e tjera të partnerëve zhvillimor. Prandaj edhe periudha kur hartohet kjo strategji është periudhë shumë kritike dhe periudhë e cila korrespondon me prioritetin e sundimit të rendit dhe ligjit në Kosovë. Ka pas kritika të vazhdueshme që në fakt krejt këtë proces të rëndësishëm do duhet që ta udhëheqë kuvendi i Kosovës, i cili ka një strukturë tjetër dhe e ka një përfaqësim ndryshe nga të gjitha aktorët të cilët janë. A do të ketë një përfshirje të kuvendit në krejt këtë punë që është duke u bërë në Rishikim, në mënyrë që ta ketë një legitimitet shumë të fuqishëm krejt ky proces me rezultatet që pritet të nxjerrë? Po besoj që roli i kuvendit është i patjetërsueshëm në këtë proces, sepse është mekanizmi më i lartë ligjvendësi i vendit. Mirë po, puna kyçe, ajo puna e analizave, takimeve, koordinimi me hissedarë të ndryshme, puna që bëhet në terren, besoj që i takon në institucioneve qeveritare. Pastaj metodologjia e koordinimit me kuvend, besoj që komiteti drejtues, ministri Tahiri dhe komiteti drejtues do ta determinojnë atë metodologji më tutje, pasi që është një çështje më shumë politike. Dhe vlerësoj që deri më tani pjesëmarrja e institucioneve në këtë proces
ka qenë shumë e madhe dhe ne vlerësojmë shumë lartë pjesëmarrjen e institucioneve qeveritare në këtë proces, pasi që nuk do t'jetë Ministria e Drejtësisë mekanizmi kyç i zbatimit të çdo rekomandimi që del nga procesi i rishikimit funksional, po do t'jenë institucionet ato që do t'i zbatojnë këto rekomandime dhe pjesëmarrja e tyre determinon që zbatueshmëria e kësaj strategjie do t'jetë më e lartë për shkak se ekziston një mirëbesim i tyre në këtë proces dhe një aktivizim i tyre në këtë proces. Dhe krejt në fund, Zoti Marmullakaj, duke i pa këto 4 shtyllat cilat në fund i keni identifikuar, në cilat jeni fokusu për me ba punë që është çështja e integritetit, antikorrupsioni dhe dy të tjera. Realisht, deri tash diskutimet që janë duke u bërë, sepse në këtë fazë do jeni duke i prezantuar gjetjet e ulëmtimeve të para të cilat i keni përgatitur. A mund të shkojmë drejt një reforme shumë të thellë? A do të ketë ndoshta mekanizma të shumë të cilët do të shuhen, edhe a mund të presim ndryshime shumë të mëdha si rezultat i krejt këtij procesi, apo do të eliminohen vetëm disa prej problemeve që rrugës janë identifikuar, po që do të ndërtohet në fakt një farë lloj politike që nuk do të ketë ndryshime shumë të mëdha? Po të nësaj, rishikimi funksional bazohet në analiza dhe evidencë. Të gjitha dhe praktikat më të mira rajonale dhe ndërkombëtare, të gjitha rekomandimet që do të përfshihen në kuadër të strategjisë sektoriale, të cilat do të dalin si propozime nga sekretariati i rishikimit dhe do të miratohen, aprovohen në komitete, në qeveri, dalin nga këto analiza dhe synimi i krejt rishikimit funksional është që të adresoj të metat kyçe të sektorit të sundimit, rendit dhe ligjit me një metodologji të mirë të koordinuar në mes të gjithë institucionet relevante me fokusin kryesor që sundimi i rendit dhe ligjit të jetë më efektiv, më transparent, të menaxhoj më mirë me resurset humane dhe resurset financiare, e gjitha kjo që të shërbej qytetarëve dhe bizneseve me një qasje ku do të ketë qartësi juridike, do të ketë efikasitet në shërbim të qytetarëve, transparencë e tjera. Do thot, strategjia do t'i përfshi këto elemente. Tash, a do të bëjë ndryshime substanciale dhe revolucionare në sistem, ajo krejt varet nga analizat që prodhohen nga hisetarët që marrin pjesë në këtë proces, me përkrahjen e partnerëve zhvillimor të cilët janë duke na ndihmuar, për cilët duhet t'i falenderoj personalisht për punën e palodhshme që janë të bërë. Jo vetëm ekspertat vendor, po dhe ekspertat ndërkombëtar së bashku. Zoti Marmullakaj, faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve për intervistën edhe për interesimin për rishikimin funksional të sektorit të sundimit ligjit. Faleminderit. Shikues nderuar, kaq kishim kohë për këtë intervistë me udhëhecin e sekretariatit të procesit të rishikimit funksional të sektorit të sundimit të ligjit, me të cilin diskutuam pra për nevojën që ka pasur Kosova për këtë proces dhe fazat në për cilat ky proces është duke kaluar dhe fundin e tij që do ta kemi në tetor më së largu të këtij viti, pas të cilit presim një reformë më të thellë në sektorin e sundimit të ligjit. Të gjithë ju se keni vërejtje apo sugjerime për tema të caktuara, mos hezitoni të na shkruani në adresën tonë elektronike. Deri në emisionin e radhës nga unë Betimi, mirëmbëjtje.